Kuvendi i Republikës së Kosovës ka miratuar ligjin për zgjedhjet e përgjithshme. Qëllimi kryesor i ligjit është përmirësimi i procesit zgjedhor dhe garantimi i ruajtjes së votës. Me ligjin e ri, votuesit mund të zgjedhin deri në 10 kandidat për deputet. Kjo ofron mundësi për më shumë përfshirje dhe demokraci. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Diplomati Wolfgang Petrić ka thënë se dialogu i brendshëm me serbët në Kosovë është çelës për një zgjidhje të qëndrueshme me Serbinë. Në një intervist për Radio Evropa e Lirë, Petrić ka thënë se nuk pret rezultat substancial në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë më 2024 për shkak të zgjedhjeve që do të mbahen në Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Ndër të tjera, i ka thënë se incidenti në Banjsk duhet të shërbejë si mësim për rritje të vigjilencës në fushën e sigurisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe ministri i Punëve të Brendshme Gjergj Sveçla sot do të mbajnë konferencë për media. Konferenca mbahet në orën 12 në qeveri, ndërsa ende nuk janë bërë të ditura çështjet për të cilat do të flitet në konferencë. Lidhja Demokratike e Kosovës shënon 34 vjetorin e themelimit të saj. Në këtë përvjetor, sot Lidhja Demokratike e Kosovës organizon pritjen solemne me rastin e 34 vjetorit të themelimit. Me qëras kryetari LDK-s, Lumir Abdigjiku, do të mbaj fjalem. Gjykata kushtetuese u dha dritën e gjelbër shumicës së amendamenteve të propozuara kushtetuese për procesin e vettingut. Sipas njoftimit të gjykatës, 3 nga 4 amendamente nuk paksojnë të drejta dhe liritë themelore të garantuara me kushtetutën e Kosovës. Për vendimin reagoi ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu duke thënë se ndonë se për më shumë se 9 muaj vonesë, gjykata konfirmoi çfarë është përcaktuar për këtë proces jetik për shtetin e së drejtës. Ajo tha se ka shumë punë përpara. Qendra Kombëtare për Menaxhim Kufitar ka për të ditur se sot pritjet për të hyrë në Kosovë në pikalimin kufitar në Merdar janë rreth 25 deri në 30 minuta dhe nuk ka kolona. Kurse në pikat e tjera kufitare, qarkullimi i veturave është duke vazhduar normalisht. Besa Kokdhima do të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision 2024 me këngën Zemrën Dor, ajo mori besimin e publikut për të përfaqësuar Shqipërinë në edicionin e 68 të Eurovisionit, që do të mbahet në Malmo të Suedisë. Besa, në skenë ju lutem. Eja, ja, Besa! Eja! Urime, urime, urime! Urime! Kujdes, Besa! Okay. Mikrofoni për Besën? Urime, urime, urime. Urime. Urime, Besa. Urime, Besa. Pa, je dasur? Një mikrofon, një mikrofon, Besa? Një mikrofon të ju lutem. Urime! Shihemi në Eurovision. Po, një mikrofon. Bombardimet izraelite në rripjen e Gazës kanë vazhduar deri në orët e vona të natës të premten me raporte për sulme të vazhdueshme ajrore dhe toksore. Programi botërori i ushqimit OKB-s thotë se rreth 1/4 e gjithë familjeve në Gaza, afërsisht 500 njerëz, po përballen me kushte katastrofale urie. Një sulm në kampin e refugjatëve Nuseirat në Gaza qendrore vrau të paktën 18 persona sipas mediave palestineze. Njerëzit në një kamp tjetër, Burej, u urdhëruan nga ushtria izraelite të lëvizin në jug, ndërsa vazhdonte ofenzivën e saj toksore. Në New York, Këshilli i Sigurimit i OKB-s miratoi një rezolutë që kërkon më shumë ndihmë humanitare për Gazën. Megjithatë, mocioni nuk bëri thirrje për një armpushim të menjëhershëm. Votimi pasoi disa ditë negociatash për të shmangur një veto nga aleati kryesori i Izraelit, Shëba.
Shtetet e Bashkuara dhe Rusia abstenuan, ndërsa 13 antarët e tjerë të këshillit përfshirën Mbretërinë e Bashkuar, e cila kishte abstenuar më parë në një rezolutë ngjashme, mbështetën tekstin që tani bën thirrje për krijimin e kushteve për një ndërprerje të qëndrueshme të armiqësive. Rezoluta kërkoi që palët të lejojnë, lehtësojnë dhe mundësojnë shpërndarjen e menjëhershme të sigurt dhe të papenguar të ndihmës humanitare në shkallë direkte për popullatën palestineze në gjithë rripin e Gazës. Rezoluta bën thirrje për caktimin e një koordinatori për të mbikëqyrur një mekanizëm të OKB-s që do të ngrihet me synimin për të përshpejtuar shpërndarjen e ndihmës. Duke reaguar ndaj rezolutës, Hamas i kritikoi atë që tha se ishte një hap i pamjaftueshëm për të përmbushur nevojat humanitare të njerëzve në Gaza dhe akuzoi SBA-n se punon shumë për të zbrapsur këtë rezolutë nga thelbi i saj. Programi botror i ushqimit të OKB-s thotë se rreth 1/4 të gjithë familjeve në Gaza, afërsisht 500 mijë njerëz, po përballen me kushte katastrofike urie, me ushqim dhe ujë në mbarim. E sekretari për gjithshëm i OKB-s Antonio Guterres tha se mënyra si si Izraeli po e kryen këtë ofenziv po krijonte pengesa masive për shpërndarjen e ndihmave në Gaza. Ushtria izraelite ka shprehur keqardhje për vrasjen e civilëve, por ka fajsuar Hamasin për veprimin në zona me popullsi të dendur ose përdorimin e civilëve si mburoja njerëzore, gjë që grupi e mohon. Të nderuar shikues, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Miropafshim.